Doja vëmendjen tuaj veçanërisht edhe për prindrit, por edhe për të rriturit të cilët shpeshherë gjenden mes dyshimeve se cilin aktivitet fizik, cilin sport të zgjedhim për veten, por edhe për fëmijët tan. Cili është sport i duhur për të çuar fëmijët dhe pse është kaq e rëndësishëm në ditët e sotme të flasim për aktivitetin fizik të fëmijëve tan. Çfarë përfitime kanë studime të ndryshme, çfarë tregojnë në lidhje me mungesën apo të ushtruarit në aktivitete të ndryshme fizike për fëmijët. Pse sot kemi fëmijë kaq të përqendruar pas ekraneve apo me atë të qëndruarin jo aktiv të ndryshe si pas termave të studimeve të ndryshme, apo fëmi obez. Do të diskutoj pikërish këtë temë për të marrë këshillat e duhura edhe ndarjen e sporteve si pas grup moshave të ndryshme të fëmive tanë me Iris Selimi, që është përgatitës atletik Kuksi Futbol dhe koordinatori sektorit performancës në Federatën Shqiptare të Futbolit. Iris, mirëserë dhe kënaqësi që të kam në studio, i cili ka sjell edhe një risi në fakt, në vendin tonë, duke sjell një qendër rehabilitimi për çdo person i cili pason një dëmtim apo ka një problematik shëndetësore dhe këshillat e duhura për të marrë pikërisht prej Irisit se si mund të rikuperojmë veten, të rehabilitojmë veten në situata të ndryshme kur jemi dëmtuar apo kur kemi një mangësi apo një problem të ndryshe shëndetësore. Me mua në studio gjithashtu zotin Eritan Kurteshi, mjek i ekipit futbolit Kuksi, lektor në Universitetin Alden dhe i specializuar në shëndetin publik. Profesor, mirëseerdhët, kënaqësi që u kam në studio. Deri për të marrë dhe këshilla mjekësore në fakt. Edhe duke qenë se keni qenë pjesë dhe vazhdoni të qëndroni pranë IŠP-s, do të kemi mundësi të marrim edhe informacione prandaj se çfarë studimesh janë bërë për sa i takon obezitetit, arsyeve, mungesave të ndryshme në jetën sedentare të rriturve dhe të rinjve apo jo. Kur flasim në ditët e sotme, kur vim prindër dhe të drejtohen për të stërvitur, për t'i përfshirë fëmijët në aktivitetet të ndryshme fizike, është zgjedhja e fëmijëve posaçërisht për të zgjedhur këtë lloj sporti apo e induktuar më së shumti nga prindrit për të marrë pikërisht me një sport të caktuar? Kemi raste të ndryshme, shpeshherë janë prindrit ata që dhe do të them është një gjë pozitive, sepse ne duhet të jemi shembull i parë për fëmijët, rëndësinë e aktivitetit fizik sot, por edhe dëshira e fëmijëve, duke parë dhe shumë televizione dhe teknologji që shikojnë sportet si futbolli, janë pothuajse në të dyja rastet që kërkojnë të rifillojnë aktivitet fizik në grup mosha të caktuara, në grup mosha të ndryshme. Dhe që në moshë të vogël është e rëndësishme që të krijojmë ato zakonet të ushtruarit të aktivitetit fizik tek fëmijët tanë. Po si mund të detyrojmë se fëmijët qëndrojnë, domethënë aktivitetin kryesor të tyre të preferuar, kanë të qëndrojnë përpara ekraneve? Tani është një temë shumë e bukur e kapur nga ju, sepse në këtë moshë formohet personaliteti i fëmijës. Si dhe në këtë moshë formohet struktura se si do jetë stili jetës. Pra që stili jetë do këtë këfëmi? Do këtë një stili jetë sedentar apo një stili jetë aktiv? Dhe unë do të desha të bërë ndë një klasifikim se si do të ndajmë periudën fëminore, periudën adoleshensës. Pra në qofë se ne do flasim, kemi disa cikle jetë. Kemi jetën intrauterine, ose jetën fetus, tek nëna, që edhe nëna ka mirë këshillat e saj se si fëmija të lindi sa më mirë. Kemi aktin e lindjes, që është një periudhë mujore që këtë periudhë e lindjes. Kemi periudhën e moshës së gjirit, pra që shoqëroj një vjetë, që ka studime ndryshme që edhe në këtë periudhë mund të ketë aktivitet fizikë, në këtë periudhë. Kemi periudhën e dhëmbëve të qumshit, që është periudha preparashkollore, ose kopshit që të dhine, dhe periudha parashkollore, që kemi tani. Kemi dhe periudha shkollore, që është periudha prepuberteti, dhe periudha e pjekurisë seksuale ose e adoleshencës. Pra në ndarje që një bëjmë klasifikime, të gjitha këto faza, ka aktivitet fizik që fëmijët duhet marrë. Aktiviteti fizik, pra, duhet të kemi një gjë parasysh. Obeziteti infantil, që është obeziteti fëmijës, ka një karakteristikë, sepse në moshën fëminore rritet numri i qelizave dhjamore. Kurse në moshën adoleshencës zmadhohen këto qelizave. Pra është më keq kur dhjamose, nuk është se ka kësa shprej popullore që thonë, e se do zgjatet ju. është më keq të dhjamose është i vogël, se rritet numri i qelizave. Do kemi më shumë qeliza dhjamore.
Është kjo që themi për shkak të një fëmijë vogël. Pra, duhet të fillosh që në moshë të vogël aktivitet. Se kur të rritesh mund të kalosh në obezitet. Një ndarje shumë thelbësore që ta dim. Se themi se është i vogël, ai më se jam do zgjatet. Është shprehje popullit që. Por në të vërtetë është shumë më rëndësishme që fëmijët shikojnë që në moshë që të ketë aktivitet fizik. Dhe aktiviteti fizik është i shumë lojshëm. Por ne kontrollojmë, për shembull, ose konstatojmë që i çojmë fëmijët në futboll obez. Me një stërvitje të lehtë. Në futboll atje thotë, "Oh, sot prindi oh, oh, kam në stërvitje, kam futboll." Atje vetë bën një dy vrapime dhe kaq. Problemi është që do fillojmë nga ajo që është A-ja e aktivitetit fizik, që është atletika. Pra ju i mëshoni atletikës të rast të parë si procesi parë. Dhe në qovë se themi nga rkesa stërvitje të letë, stërvitje mesatare të fort, bazohet pikërisht tek atletika. Që do bëjmë me i fjalë brapime të shpejta, sprinde që i thonë, që i risi është maestro i këtyre punëve. Në cilën moshë duhet të fillojmë pikërisht këto ushtrime? Që në moshën e kopshtit që ju përmendët, sepse fëmijë obez mund të jenë edhe fëmijë. Pa diskutim, pra prandaj e bëra këtë klasifikim dhe këtë ndarje. Pra aktiviteti fillon biles ka disa studime që fillojnë në moshën 1 vjeçare, bën disa që thon bëj muskul barku, lëviz, bën para se të çohet në krem. Pra aktiviteti fizik duhet të ketë një ky emision jote është emision shumë rëndësishëm. Është një promocion shëndetësor. Sigurisht, për të dhënë për disa mesazhe. Po, pra, nuk është thjesht emision shëndetësor, është promocion shëndetësor, që ndërthur disa halka që ndërthur të themi në fund e emisionit. Por, po them, aktiviteti ka çdo moshë që ne bëm ndarjen, ka aktivitetin e vet fizik. Le të na shpjegojë Irisi ndoshta disa metoda se si mund t'i aktivizojnë fëmijët, thjesht për të hequr atë sjelljen e të qëndruarit përpara tabletave, ekraneve, edhe ajo është pjesë e rëndësishme, absolutisht nuk mund t'ja minimizojmë zero fare, por me moshë të caktuar dhe me moderim orarit të caktuar. Për ta përfshirë një fëmijë në aktivitete të ndryshme fizike, ndoshta edhe koha e prindërve nuk mjafton, Iris, sepse prindërit janë të zënë të angazhuar me punë, duhet t'i shoqërojmë për t'i çuar në sporte të ndryshme. Çfarë këshillash, çfarë modelesh mund t'i japim? Atë para se të filloj të ndaj me grup mosha, ku mund të filloj aktivitetet, çfarë mund të bëj në moshë të caktuar të ndarë pikërisht në çfarë ata mund të bëjnë, është kjo problematika. E para është teknologjia, siç e tha përmendi edhe doktori, mungesa e kohës nga anë e prindërve, unë jam prind vet dhe kam 2 fëmijë, mungesa e kohës për punën, por edhe nuk do na shkaluar mungesa e infrastrukturës. Neve në Shqipëri aktualisht kemi shumë pak fusha, kemi shumë pak apsira të hapura, apsira rreth pallateve, edhe po ashtu siç u thashë koha mungon. Por e përmenda pak më parë edhe shembulli i parë duhet i mineve. Përgjegjësit e parë i mine, sepse fëmia nuk e di, sidomos nga 0 deri në 4 vjet, çfarë duhet të bëj, si duhet të ushtroj. Jemi ne përgjegjës dhe duhet të jemi ne shembulli i parë. Mund të bëj një shembull shumë të thjeshtë, ne dalim mbasdite me fëmijët poshtë lagjes, ulemi në kafe, se duam pim kafe rehat, do japim. Ne japim telefonin. Kjo është klasike. E shikojmë tipik i prindërve shqiptarë. E shikojmë gjithandej. Kur ne mund të bëjmë lojra të ndryshme, lëvizje të ndryshme, janë zhdukur ato lojrat si hapa dollapa, lojrat me hedhje gure, lojra nga më tradicionale dhe më vjetra që përpara në kohën tonë ose kur unë isha fëmijë ishte e paimagjinueshme që mos të lëviznim. Se nuk ekzistonte teknologjia, por kishte ndoshta edhe më tepër hapësira rreth pallateve për të bërë një lojë të tillë. Sot pallatet janë shumë afër me njëra tjetrën dhe ndoshta dëshira mund të jetë e fëmijëve për të luajtur, por në një nga lojrat që ju përmendët nuk kanë dhe ku të fshihen, doktor, apo jo. Për ta kthyer në humor, por që është me të vërtetë për të theksuar kjo mungesa e hapësirave. Ajo që tha Irisi është e vërtetë, pra ka infrastruktura mungon. Megjithatë, unë mendoj që për fëmijët nuk duhet të justifikohemi, koha duhet gjetur. Pra koha duhet gjetur, 1-45 minutë gjendet, si për vete, si për fëmijët. Pra të fusë një aktivitet. Tani, pa diskutim që këto infrastrukturat, por ka mënyra ndryshme, një brap të letë mund të mësoj, edhjet militar mund të mësoj. Mundet në 3 herë në javë që është shumë më mirë për fëmijët është noti. Pra noti është një nga, pa marësi se nuk kemi shumë pishina, po noti është shumë i mirë. Një nga aktivitetet që fëmijët mund të mërë një pjesë që të zhvillojnë të gjithë grupët e muskujve është tenisi. Pra që mund të i fusim 3 herë në javë, 2 herë në javë, 2 herë në notë, 2 herë aty, ose një të qoftë një herë thjesht që të fillojnë të gjithë grupët e muskujve dhe të lëvizin. Pra, ideja është që ne ta heqim nga ajo që tha jeta sedentare para teknologjisë. Pra,
se ndoshta diskutojmë këtë, se edhe kjo mungesa e teknologjisë, nuk mund të themi që të heqim teknologjinë për parimin, shkim, teknologjia do vazhdoj, do eci përpara dhe ata do jenë të adoptuar me teknologjinë, sepse do i përgjigjen kur të rriten jetës tyre. Por problemi është që mundet, por dhe këto me orare, ka. Kështë e zërë pjesën më të madhe të kohës të tyre. Edhe leximi, edhe studimi, ka një orë gjysmë, dhe pasaj 15 minuta pas një orë gjysmë leximi, nuk do të thotë të shikosh televizor, po të dalesh në dritare, qofte mbas dite, qofte të kesh me natyrën, jo me një tablet ose diçka tjetër. Pra, është e domosdoshme, një orë gjysmë studim, 15 minuta pushim edhe një lloj aktiviteti të vogël, qetësi. Sepse edhe muskujt e syrit lodhen, ëh. Duan dhe ato aktivitetin e tyre, është e vërtet. Po ne sot kemi në moshat tona kemi rreth 1/3 të fëmijëve që vuajnë nga miopia. Po. Pra miopia që shikojnë mirë apo nuk shikojnë mirë larg. Kemi 1/3 tjetër që vuajnë nga hipermetropia, që shikojnë mirë larg, nuk shikojnë mirë apo. Kemi astigmatizëm, pra dëmtim të kornet. Pra janë këto. Dhe prindrit në fakt momentet e parë kur i vënë syze, edhe un jam prindër kur i kam vënë vajzës syze, është një lloj shoku në vërtet. Po në vërtet këto duhen bërë vizita sepse i bën mirë. Kemi pasojat të njëra pas tjetrës, po. Jan disa modele sportesh apo aktivitete të ndryshme fizike që ne i përcjellim edhe përmes fotove. Duken si një lloj argëtimi ndryshe, por që kanë përfitime të mëdha për shëndetin e fëmijëve, qoftë shëndetin fizik, qoftë në atë shëndetin mendor, psikologjik. Sot janë shtuar, le të themi, numri i fëmijëve që përjetojnë stres, ankth në adoleshencë, dhe ndoshta edhe mungesa e aktivitetit fizik është një nga arsyet kryesore. Në shtëpi mund të bëhen këto aktivitete. Janë aktivitete tridimensionale, se ne jemi tridimensional, si natyrë nuk jemi kështu njëdimensional. Mund t'i bëjmë këto në kushte shtëpie, mundet. Qoftë s'do dalim dot, për shembull, një gjysore, 35 minuta ushtrime të ndryshme që ne edhe mund të jemi nga ato lektorë në një televizion tuaj, për shembull, që mund t'ja japi të gjithëve që si mund të bëj. Po pafundsi mundësish po pra, të gjenden. Po ku mund të gjenden këto në televizion? Kështu që mundet pra koha mund të gjendet, që mungon infrastruktura gjithë. Nuk është edhe çështje kulture tek ne? Tjetër. Kujdesurit për vete, qoftë edhe në këtë drejtim. Ndoshta, por më lër ti kategorizoj pak, se këtu shikojmë grup mosha të ndryshme. Grup mosha të ndryshme, po. Atëherë, lëvizja fillon që kur lindje, përmendi pak doktori përpara si ndahet fazat e zhvillimit. Po që muajin e parë, unë që kam prind vetë, edhe dua t'i përmend, goca është 8 vjeçë, Vita e përshëndes dhe Joni 4, malaporosisë, po ndryshe me ditët e shumë. Që në muajin e parë duhet të fillojmë të lëvizim. Për shembull lëvizje të fleksibiliteti, lëvizje të mobilitetit, pra të paktën një gjysë ore në ditë. Kur ata sapo zgjohen, të lëvizin duar, të lëvizin këmbët, normalisht me një forcë, po të mobilizohen. Pra një gjysë ore në ditë është e këshmëllueshme të paktën vitin e parë. Qartë. Mbas vitit të parë që ai mund të ecë, ne zvarritet në tokë, të gjitha lojrat që në zgjatje, në zvarrim, në tërheqje, në hedhje. Pra dhe prindit mund të ndihmojnë duke i bërë këtë lloj fizkulture të mëngjesit. Tabela është shumë bukur, shumë bukur. Kemi përgatit, po, është një tabelë e cila në ndihmon pak a shumë për kohën dhe llojin e aktivitetit fizik që duhet të përzjedhim. Po, se që po thot Irisi, që nga 0-12 muaj, një deri në 2 vjeç, parashkollorët 3-4 vjeçarët, për periudhën e shkollës janë edhe më poshtë. Le ta komentojmë pak dhe le të analizojmë pak sipas grup moshave, kohën dhe llojin e aktivitetit fizik që mund të integrohen fëmijët. Gjë e parë që duhet të bëjmë, nuk duhet të harrojmë një që ku flasim për aktivitet fizik ka të bëjë me intensitet. Pra ka siç është sa minuta do bëhet, për sa kohë zgjatje, edhe kjo tabela specifikon në mënyrë shumë të mirë. Aktiviteti fizik ndahet në intensitet të ulët, intensitet mesatar dhe intensitet të lartë, plus pastaj janë ushtrimet e forcës që do zhvillohen mbas pubertetit, siç e përmendi doktori më parë. Sepse dhe ato kanë rrezikshmërinë e tyre nëse një adoleshent ose para adoleshent filloi të ngrerë pesha apo të bëjë sforcime të muskujve, se duhet të ndajmë pak me pika dhe këtë pjesën e aktivitetit fizik. Po, unë kam atë dëshirën për të bërë muskuj, por ndoshta trupi dhe fiziku nuk ja lejon për të. Po, do arrim deri te faza puberteti, çfarë mund të bëjmë, por fillova. Po, e mbani tabelën. E fillova nga 0 vjeç, 30 minuta në ditë, me lëvizje të krave, lëvizje të këmbëve, pa ushtruar shumë forcë normalisht. Duke u rritur te 2 vjeç, pa faza 2 vjeçare, ai mund të arrisë pak intensitetin duke bërë këto lojra të zvarritjes në tokë, të hedhjeve dhe kështu me radhë. Nga mosha 2 vjeç deri në 4 vjeç është fëmia ecën. Pra mund të bëj shumë ushtrime koordinative, mund të bëj shumë ushtrime në ecje.
janë edhe në këtë moshë që janë gjithkohë në lëvizje dhe pa u thënë ne e kanë vetë të moshës aktiviteti fizik. Pra, varet dhe nga fëmijët, ka fëmijë që janë pak më dembel ose më të tërhequr, ka fëmijë çamarok që gjithkohë janë në lëvizje dhe atyre thua kemi merakun. Por gjithsesi, vjen një moshë tjetër që zmbrapsen edhe qëndrojnë përpara ekranit dhe sigurisht aty duhet të ndikojnë pastaj për të ushtruar, për të mësuar me zakonin e të ushtruarit. Është çështje e kulturës prindërore, edhe të modelit të prindërve, apo jo? Sa ndikim kanë, sa ushtrojnë ata vetë? Ka tre gjëra që në fakt një personel mjekësor duhet kemi. Është somatoskopia, një fjalë është vëzhgimi i trupit fëmijës, ta vëzhgojmë. Pse i ka të dyja ekstremitetet, të sipër me të poshtme, mos çalon pak më. Kjo është shumë e rëndësishme, që e bën edhe prindi, e bën edhe konstruktori fëmijës, infermieri i mjekut. Është somatometria, me fjalë që është peshimi dhe gjatësia. Ka tabela të veçanta që thonë në këtë moshë duhet të ketë këtë gjatësi, duhet të ketë këtë peshë. Është fiziometria, që është aktiviteti i organeve të veçanta. Pra, ne po çikojmë para se të bëjmë një aktivitet fizik ose ta fusim në një ekip, duhet të bëjmë EKG-n e zemrës, pra duhet të bëjmë elektrokardiogramën e zemrës, shikojmë si punon zemra, duhet të bëjmë një skopi pulmonit, shikojmë si janë pulmonet, dhe ca analiza. Doktor, në cilën moshë është e këshilluar? Tani, këto para se të çosh në një ekip, në një aktivitet sportiv, sepse kur jeni në një ekip, në fakt ne kemi pasur një eksperiencë. Klasa sportive tek ne fillonin në klasë të 5. Pra, pasi kaloi që i vite mosha vërsisht 10 vjeç, fillonin klasa sportive. Pra që ti të fillosh aktivitet me ngarkesë mesatare dhe të lartë, pra tu fillon është ndarja. Dhe nuk ka qenë kaq shumë empirik, ka qenë në studiuar dhe kjo që fillon në klasë 5. Po dhe po çikosh edhe për shembull marrje ki futbolli që fillojnë aktivitetet që ndeshin që bëhen fillojnë pas moshës 11 vjeç. Që janë 11 u 13 i risi ti më mirë ose se është pra kjo fillon ajo moshë që ti do fillosh do të bësh një analizë gjaku, pra. Të shikosh se mos ka një anemi. Tani do të korrigjosh. Ne do të përballosh me një aktivitet i sforcuar për të lartë. Aktiviteti edhe tek fëmijët me sëmundje kronike të caktuara nuk duhet të mungojë. Sepse ndihmon. Pra, edhe një fëmijë që ka një sëmundje. Po dhe një fëmijë që ka një astëm, për shembull, po mund ndihmoj sepse hapen pulmonet, mund ndihmoj aktivitet fizik, por në kujdesin pasi ka bërë kontrollin mjeku dhe pasi ka dhënë këshillat e tura mjeku. Për këtë fëmijë, pra, nuk është një fëmijë që është me astëm, nuk duhet se kalojmë si ata që sëmureshin dikur nga zemra, një infarkt dhe invalidizoheshin dhe vdisin nga invalidizimi, kur duhet të ecin më shumë etj etj. Pra, nuk do të thotë që një fëmijë me një sëmundje kronike duhet ta lejë aktivitetin fizik. Përkundrazi. Ndërkohë dhe me specifika të tjera, që për shembull ka fëmijë për shkak të çantës së rënë të shkollës, mund të kenë probleme me shtyllën kurrizore, me skoliozën, me devijimet, deformimet. Çfarë aktivitete përfshihen pikërisht në këto nevoja specifike të rinjve apo dhe fëmijëve që e vuajnë? Kjo e çantës së rënë është klasike. Çantat sot janë të merë të rënda. Krijojnë këto skoliozit, dita format e skoliozit. Janë ato me rota, apo përsëri dhe ato krijojnë ato... Po, krijojnë, si të mos të shtyllën kurrizore, krijojnë këto deformime të kolonës dhe nga heqja e linjës të fiziologike që ka kolona jonë për të nëmbajtur drejt. Pra, janë problematika që du, që të klasike dhe të menjë hershme që duen absolutisht testuar dhe përmisuar. Gjë e parë që mund të bëjmë, duke ndarë prapë në grup mosha, që nga 4 vjeç të filloj absolutisht notin. E përmendi pak doktori më para, gjimnastika. Sot gjimnastika dhe përgatitja atletike, në thojza, përgatitja pra ecja e mirë, koordinimi dur i këmbëve, hedhja këmbëve dorë në mënyrë të koordinuar, jam baza. Noti, atletika dhe gjimnastika. Gjithë ato gjimnastika, gjimnastika ritmike, gjimnastika ka disa lloje dhe edhe në Shqipëri ekzistojnë këto palestra që janë të specializuara për këto funksion, plus siç e përmendëm më parë, edhe u merre me testime të duhura dhe me riabilitimet dhe ristabilizimin e funksionit të trupit. Dhe noti thash është e para dhe bazika, gjimnastika bashkë me atletikën. Pra, ecja normale. Pra, kjo është më klasike sot. Më klasike, deformimi e kolonës. Për ta parë punën drejt për drejt në teren të irisit, kemi një material të shkurtër, do të ndjekim tani me Justin Koçollari, cili sa vjeç është që... Justin pëmbush 9 vjeç, është 8 vjeç e gjysëm, është 9 vjeç tani në Qeshor. Me Justin kemi disa muaj që punojmë bashkë, Justin është një fëmijë përkushtuar, i pëlqen të stërvitet, ai shkon
tre herë në notë edhe tre herë gjatë javës në javë vinte palestra ime, te qendra ku unë kam aktualisht. Ndërkohë ne mund ta ndjekim pak një përshëndetje të vogël të Justit dhe si Justi sigurisht që ka edhe shumë fëmijë të tjerë që duan të merren me aktivitete fizike aq më tepër kur kanë të nevojshme dhe të detyruar për shkak të problematikave të ndryshme, për shkak të mungesës së aktivitetit fizik jashtë kushteve të shtëpisë, por që ndjekim materialin e parë dhe kemi edhe disa të tjera për t'i treguar apo jo. Përshëndetje, unë jam Justin Kuçullari, jam 19 vjeç. Mua më pëlqen shumë kjo palestër me profesor Irisin. Ne punojmë ushtrime dhe lojra shumë të bukura. Unë shugjeroj të gjithë shokët e mi në moshën. Është absolutisht një nga metodat më të mira për të drejtuar fëmijën tek një specialist, për që ai të zgjedhi, ta orientoj në aktivitetin e duhur sport, jo vetëm për të zgjedhur sporti. Së ndonjëherë ne kemi qejf të çojmë fëmijët të shkojnë në futboll, pavarësisht se ndoshta, s'ka çum që nuk e do këtë lloj sporti, por që ndoshta kur vjen i imponuar nga prindin mbase nuk merr atë satisfaksionin e duhur të fëmijës. Se mjaftueshëm të futbollit. Nuk është mjaftueshëm. Pra futboll që të lloj futboll duhet të vdish braposh atë që ka Irisi, duhet të dish të hedhësh këmbë dhe duart mirë. Pra aja ose nëna e gjithë sportit është atletika. Në qoftë se ti zvrapon do të nuk bëndot asnjë lloj sporti. Por në qoftë se do më lejosh të them për skoliozën diçka, nuk është puna vetëm te çanta. Puna është e mënyra se si mësojnë në shtëpi, që mësojnë shtrirë në krevat, të përkulur. Kjo është ajo që duhet prindrit i kushtojnë shumë kujdes. Sepse kjo është më e rrezikshme se çanta. Mënyra se si qëndrojnë për kohë të gjatë shtritur në krevat mësojnë. Duhet qëndrojnë tavolinë, karige, në pozicion. Dhe mënyra se si qëndrojnë duri fëmijëve, këndi, ndoshta karriga, pra, tavolina e lartësisë. Dhe pasaj, nëse ti nuk i zbaton këto dhe di një moment duhet vesh të irisi, pasaj të drejtosh. Por sporti kryesor është noti. Noti. Pra ju jeni pro notit atletikës si sportet kryesore. Nuk jam unë, shkenca që tregon sepse lëvizin të gjithë grupet e muskujve. Po, është akoma më e rëndësishme. Gjithë grupet e muskujve në not. Noti ka të gjithë grupet e muskujve. Qofse një sport ka një grup, këy ka të gjithë grupet e muskujve. Nuk ka grup muskujve që nuk lëviz në notë. Çfarë përfitimesh do të kemi nëse çojmë një fëmijë e nisim që sot? Prindrit që janë duke na ndjekur vendosin që fëmijët i çojnë të merren me një nga sportet që ju sugjeroni, pra sporti më i mirë që thoni që është noti dhe atletika. Çfarë do të përfitojë fëmia? Do para njëherë do të përfitojë cilësinë e jetës kryesore. Cilësia e jetës. Kur kemi jetë, po kemi jetë cilësore. Do përfitojmë frymën e grupit, jo individual qërin para një kompjutri, frymën e grupit, të skuadrës, të ambientit. Do përfitojmë një shoqëri të re, një ori të re, por do jenë dhe më të mirë dhe në mësime. Pra do jenë më të shtodur, do jenë më të ashtu, pasi kur të vend të ledzojnë, do jenë më të, do i fitin më shpejt mësime. Qartë, edhe një studim e tregon të këtë në fakt. Fëmijët të cilët merren me aktivitete të ndryshme fizike, me sporte të ndryshme, janë më inteligjent, por kanë edhe arritje në mësime, arritje më të lartë atë mësime. Ka ardhur koha se dikur kush merr me futboll thoshte s'ke nevojë të vesh në shkollë, ke futbollin atje. Por ka ardhur koha që ti je te futbollist ose te sportist i mirë, po edhe njëri i ditur edhe. Edhe specialist i mirë i fushave të ndryshme. Qartë. Juri, nëse kanë problematika të tilla si skolioza apo problematika të tjera shëndetësore, sëmundje kronike që i përmendëm, çfarë ndihmë i jep Irisi? Atë në ardhmë pa duhet bërë një kronologji. Ka se ka ardhur kjo? Pa duhet bërë një trajner që merret pikërisht me personat që kanë një lloj. Po, e tham pak më parë, edhe këtu të patur kujdes ku i çojmë fëmijët tan, që personet jetë i kualifikuar dhe specifik për tematikën që po e dërgojmë. Pa nuk mjafton thjesht ta çojmë në palestër, thon po e çojmë në palestër. Duhet patur një kujdes të jashtëzakonshëm. Pra një person i dokumentuar që ka marrë një licencë, unë jam i licencuar dhe i abilituar, mund të themi, për të shërbimet funksionale të trupit, pa me anë të disa testimeve që ne bëjmë në qendrën tonë, dalloj ku mund të ketë defektin në lëvizje, në një aspekt specifik, si mund të jetë forca, shkatësia, vrapimi, koordinimi, që është baza e lëvizjeve, dhe në bazë të kësaj, ne programojmë një trajnim specifik për rastin e durë, dhe skoliozi, mund të jetë gjuri, mund të jetë shpatula, mund të jetë kolona, po, se cili ka mënyrën dhe specifikat e vetat të programimit, në mënyrë individuale. Sa shpesh duhet të vi fëmia i rrituri që ka një problematikë të tillë, është e detyrueshme të vi çdo ditë të ushtrohet që të përfitojë maksimalisht?
Varet, është unë këshilloj nga 1 deri në 3 herë në javë. Sepse edhe këtu duhet parë çfarë problematika ka dhe çfarë intensiteti. Në momentin që ai ka nevojë për një intensitet pak më të lartë, ai duhet të vijë minimalisht 3 herë në javë. Okay? Në rastin konkret të Justi, siç e shikojmë në video, ai praktikon edhe notin, edhe lëvizjet funksionale. Pra ne aty po shikojmë bëjmë lojra, bëjmë koordinime, lojra të ndryshme, argëtuese, pra gjithmonë në funksionalitetet specifikat e personit. Asnjëherë nuk është e tepërt për të marrë me aktivitete të ndryshme fizike. Mirë, ne do të shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare. Ju të dy punoni në skuadrën e Kuksi, kështu që besoj edhe një intervistë të shkurtër për mënyrën se si procedohet me skuadrën dhe ku është. Mund të jem personi vetëm që nuk kam një uri për sa i takon futbollit, por gjithsesi kam disa pyetje për t'ja u bërë. Ka publicitet, rikthehemi shpejt. Ok, le të merremi pak me futboll Kuksin tani, sepse Irisi dhe doktor Kurteshi janë pjesë e kësaj skuadre, prej kohësh bashkëpunojnë aty për të dhënë më të mirë dhe maksimumin. Le ta kanalizojmë pak bisedën tonë pikërisht për punën tuaj të përditshme, rutinën tuaj të përditshme për këtë ekip. Irisi vjen nga një shkollë italiane, një nga shkollat më të mira të futbollit, ku ka marrë një uritë e duhura për të cilë eksperiencën e tij edhe në vendin tonë, prandaj edhe ka kaluar pothuajse në të gjitha ekipet e kombëtares. Do të përmend për shembull përveç se fazat edhe grupmoshat e ndryshme, Teuta, Skënderbeu dhe Kuksi aktualisht. Si ka qenë e gjithë kjo eksperiencë dhe si e ke gjetur ti veten në këtë fushë, duke sjell eksperiencën e një shkolle të madhe siç është Koverçiano? Atëherë, si fillim, pritje fizike, kur më e mend ditë në fillimet e mia, sapo u ktheva nga Italia, nuk ishte shumë e përhapur. Pra nuk kishin shumë ekipe që kishte përgatitje atletike. Po të shikojmë në botë edhe në ekipet e europiane, janë nga 1 deri në 5 për ekip, që kanë rolet e tyre, specifikat e tyre. Pra, në atë moment në Shqipëri nuk ishte përhapur kjo figurë. Unë erdha dhe u përballova me një situatë shumë të vështirë dhe me një figurë me duke transmetuar idetë e mia që pak herë shumë pak njifeshin edhe duhet të dërgjizoheshin edhe lojtarët vet. Okej? Okay? Partia fizike sot është e rëndësishme në ekipet e futbollit. Çfarë bën një trajner i përgatitjes fizike? Atëherë, trajneri i përgatitjes fizike merret me gjithçka çfarë ndodh rreth futbollistit. Pra, duhet të di 360 gradë çfarë ndodh futbollistit. Në momentin që ai zgjohet, çfarë duhet të ha, çfarë të pi, pa dieta e tij specifike, deri në momentin që ai vin dhe paraqitet në stërvitje. Punën që duhet të bëj, ngarkesën që duhet të marri, raste specifika, çfarë performanse do ketë ai lojtari. Mbasi mbaron stërvitja, si duhet për gjithë ekipin, për gjithë lojtarët e ekipit, për të gjitha detajet edhe momentet e rutinës së tyre ditore, apo jo? Pikërisht për këtë, një përgatitje është nuk mjafton. Sot në kohën moderne, futbolli modern, përgatitja është shumë pak. Duhen minimalisht 2 dhe 3, sepse puna ndahet në mënyrë specifike. Dikush merret me rikuperimin e dëmtimeve, dikush merret është përgjegjës për performanca të caktuara, dikush merret me ngarkesën dhe me njohurin për shembull e GPS-eve. Sot janë GPS-et që matim sa kilometra bën lojtari, sa vrapon, me çfarë shpejtësie, pa duhet një person specifik për këtë. Po, ndërkohë zhvillohen dhe kurse të përgatitjes atletike apo jo? Po, unë prej disa vitesh. Po, ne përgatitës neve kemi filluar, federata këtë vit e ka vënë me kusht që çdo ekip në Super League të paktën të ketë një përgatitës. Pra sot jemi në një hap shumë të mirë, shumë të rëndësishëm, e kanë me detyrim gjithë ekipet të kenë një përgatitës të licencuar dhe të habilituar nga federata jonë. Unë që jam koordinatori i sektorit të performancës për gjithë ekipet kombëtare dhe për Super League-n, ne bëjmë çdo vit një kurs specifik me lektor nga jashtë që trajnojmë përgatitësit e ardhshëm të lojtarët të kenë ato përfitimet e tyre. Përfiton, le themi, një lojtari, një ekipi nga Irisi, konkretisht? Përveç se pjesa fizike, mund të themi, jemi edhe pak ne, unë edhe kolegët e mi, jemi ata ku balafaqohen lojtarët, sepse shumë gjëra nuk mund t'i themi trajnerit, para çfarë ka ndodhur, çfarë s'ka ndodhur, edhe vinë dhe konfidohen. Të blasin, Irisi më ka ndodhur kjo gjë, si t'ja bëj, edhe unë duhet në një farë mënyre ta lejoj, ose ta t'jap një shpatull ku ai mund të mbështetet. Kjo, sepse siç e përmenda, trajneri nuk mund të di shumë gjëra dhe trajneri specifikuar me taktikë për shkakun. Bëjmë mund të bëjmë shembull konkret sa të kemi mundësi, por janë të ndryshme. Pa, ai unë përveç se
përmisoj performancën e tij gjatë lojës, pa e përgatitur që ai të jetë i gatshëm për trajnerin dhe të jetë i gatshëm për balloj me sukses lojën ditën e diel. Dhe në ana motivacionale, psikologjike, mund ta quajmë si të duash, jam dhe një mbështetësi i tij. I tyre. Pra ndikoni shumë mirë dhe i çoni te trajneri të përgatitur nga ana atletike të gjithë lojtarët. Po stafet mjekësore, si funksionojnë nëpër ekipe të ndryshme? A kemi stafe të specializuara mjekësore? Stafet mjekësore funksionojnë me 2 ose 3 fizioterapistë dhe një mjek zakonisht. Përgjithsi, ne nuk kemi ndoshta siç është klubet e organizuar. Unë kam një vit, por nuk kemi në një specializim tipik për mjekësi sportive, ne nuk kemi. Fizioterapistët, po, ka specializime, janë specializuar, por pa diskutim, bashkëveprimi është i tillë që për çdo dëmtim, mjeku shikon çka ka ndodhur, duhet të bëj ekzaminime të mëtejshme, apo mund të rikuperojmë, merren fizioterapistë në rikuperimin, ose në klinikat specializuar fizioterapistë, deri sa mund të merren në fizioterapi, ndryrin i risi pasaj me përgatitjen atletike të tillë për rikuperimin total të shpejtë. Por ne zakonisht bëjmë një komplet analizash, që shikojmë si është situata, në përgjithësi këta kanë mungesë ekri, pra feritina është një nga analizat kryesore, sepse harxojnë shumë energji, dhe duhet të marrin pasere suplement të ndryshëm, brenda normave, sepse ka disa mund të dënohet një lojtar se ka marrë një kortizonik, se ka pas një alergji, pra është çike rrezikshme kjo mjekësia sportive, sepse UEFA dhe FIFA shikojnë me rigorozitet. Një futbollist, për shembull, diku në një ekip tonë është për një reaksion që pati që bëri një kortizonik, ultrakorten, u doli qelloi atij që të bënte analizat e dopingut dhe doli dopinguar kur ai kishte fare. Pra duhet i deklaroj dhe mjeku ose stafi mjekësor ka shumë i rëndësishëm këtë drejtim, sidomos kur prapa ballafaqohet në Evropë, për t'i deklaruar që ka bërë këtë dhe t'i jemi mbrojtur sepse ke bërë për këtë diagnozë. Pra ne jemi çim mbrapa në drejtim dhe nuk kemi mjekësi të specializuar për mjekësi sportive. Bota i ka shumë para. Ekipi tani është në fazën e tij përgatitore, e cila është ndeshja e radhës me cilën skuadër do të përballet. Ne lozim të shtunën kundra Kastriotit në Kamës. Në Kamës. E fitoni? Shpresojmë. Sportit nuk i dihet asnjëherë. Nuk i dihet, po. Tani, iri për irisin, Teuta, Skënderbeu, apo Kuksi ka lojtarë më të përgatitur? Trofeu pak tani iris. Çdo ekip ka specifikat e veta. Janë tre klube të ndryshme. Unë me Skënderbeun kam kaluar 5 vjet, ku kam fituar... Kam kaluar një eksperiencë të jashtëzakonshme. Ne kemi marrë pjesë në Kupat e Europës 2 herë, në Europa Ligë, për ata që na ndjekin e kuptojnë. Dhe një eksperiencë të jashtëzakonshme, lojtar specifik me specifikat e tyre. Pra çdo klub dhe çdo lojtar janë specifikat e veta. Pra nuk mund të themi sot ka qenë më mirë, më keq, por në atë moment ishte Skënderbeu. Kur kam qenë te Durrësi ka qenë normalisht Durrësi. Por tani jam në Kuksi, normalisht ekipi më i mirë është si Kuksi. Shumë diplomatik në përgjigje. Po mirë tani, meqense jemi te Kuksi, pa i përzier me skuadrat e tjera. Më thuaj emrin e lojtarit që është më rezistent në fush, që ty të impresionon vazhdimisht, edhe për doktorin, ndoshta për fuqinë fizike që mund të ketë lojtari, që mund të jetë më rezistenti në fush, që luan më ka manovrat inteligjente të lojës, por gjithashtu edhe ai më dembeli në skuadër. Atëherë, filloj nga pyetja e fundit. Më dembel nuk ka, sepse kush më njeh mua dhe e di me Po tani njëri është ai që nuk të jep maksimumin. Po, kush më dembeli, sepse të thosh kush bën më shumë kilometra dhe kush bën më pak. Por bërja më shumë kilometra dhe më pak është nga pozicioni që je në fush. Sepse një që pa përgatitja fizike, trajnerit. Po, pamarsisht, po një që lo stopin, që është në mezin e fushës, që do ndihmoj dhe sulmin, do ndihmoj dhe mbrojtjen, do lëvizi më shumë dhe do ket më shumë kilometra. Shumë faleminderit doktor, se lat kohën e durr për të menduar emrin. Emrin tani. Ka të drejtë doktori që punohet me specifikat. Pra, në bazë të roleve, sot jemi në një futboll më shumë individualizuar, secili punon me specifikat e veta. Unë thashë përmenda përpara që kemi dhe matjen e çdo lojtari, pra kemi këto device që quhen GPS që i vjen lojtarit brapa te shpina që unë kontrolloj e monitoroj gjithçka që ai ndodh në stërvitje dhe në lojë. Dhe në bazë të atyre të dhënave unë i programoj stërvitjen. Tani, lojtarët më të mirë normalisht që vrapojnë më shumë me fusha, me sfusha. Ne kemi dy tajipat, që është kapiteni dhe vllai i vet, që janë të domosdoshëm për një me sfush, që është, janë, më themi, mushkrit e ekipit, janë ata dy që vrapojnë me një intensitet jashtëzakonshëm. Plus për specifikat që përmendi doktori që janë me sfushorët, edhe putemi pak të taktika tani. Po, këta dy lojtarët janë ata që japin energji dhe
dhe gjithë entuziazmin e skuadrës. Jo, po ju keni një lojtar që po, impresionon. Në fakt shumë për specifikat janë të rëndësishme, mënyra se si luan një trajner. Trajneri jon luan si futboll modern deri diku, pra futboll latin me mbajtjen e topit, kryesoria është mbajtja e topit dhe në këtë futboll përveç atë janë dhe mbrojtës të krahut, ansort. Ne kemi dy mbrojtës krahut shumë të mirë, se ata janë ndoshta lojtarët që mbrojnë më shumë sepse e kalojnë gjithë fashën e fushës, pra nga mbrojtja në sulm dhe do krosojnë topin, pra mënyra se si losin në ndeshje të caktuara, një nga këta me rol më kryesor, mënyra se si duke u përshtatur dhe kundërshtarit, kundërshtarit kush ka pikën më të dobët. Dhe mbrojtës të krahut janë Ndreca për shembull, është një mbrojtës i majt, po që lëviz nuk e di Irisi mund të thotë më mirë sa kilometra bën, po është nga Mustën e Ndrecën që janë dy krah, do të thonë krah të aeroplanit ne quajmë, sa kuksi si një si aeroplan për neve. Janë këta dy lojtarë që vrapojnë jashtë masës. Specifika e fushës që po është një tematikë shumë specifike dhe kur të folur edhe për problematikat me të cilat përballen jo lojtarët e sotëm në kushtet që ne kemi për ekipe, besoj se është një temë për të diskutuar. Vetëm një gjë që do të ndryja pak fare, nëse ka pak sekonda. Fushat janë të rëndësishme, se the një gjë shumë të madhe. Sepse ne sot stërvisim fëmijët në fusha që nuk lejojnë të stërviten. Në fusha me barë artificiale. I dëmtojnë të gjitha nyjet dhe artikulacionet. Pra këto fusha nuk janë të shëndetshme për të stërvitur fëmijët. Në asnjë vend të botës nuk ne stërvisim sot pothuajse në gjithë Shqipërinë në fusha me barë artificiale. Kjo do kushtuar shumë vëmendje, duke qenë që nga federata duket edhe të gjithë ata që merren me këtë aktivitet që kanë këto fusha. Pra për fëmijët jo me barë artificiale. Qartë. Sepse ja dëmtojmë në mënyrë të parikuperueshme. E kuptova. Faleminderit doktor, faleminderit Iris, ju uroj shumë suksese, sidomos të shtunën në ndeshjen me Kastriotin. Faleminderit. Faleminderit tjerë të studion ton.